Faleminderit kryetar. Ne si grup parlamentar i Partisë Demokratike ju e dini që dy herë të kaluara kemi votuar kundër kësaj marrëveshje. Mirpo ne plotësim ndryshimin e fundit të buxhetit të Republikës Kosovës, e kemi shtinë një nën në cilën pikërisht i referohemi kësaj marrëveshje që pra një sasi për 15 milion eurove e cila do të ndalen për komunën e Skënderaj dhe Mitrovicës për shkak të vërshimeve nga dëmet për shkak të vërshimeve që kanë ndodhur. Pra, pikërisht, kjo është një çështje e cila ne kemi bërë një kapërcim theme ashtu nga qëndrimi ynë politik dhe pikërisht për hir të atyre shtetarëve, të njerëzve të prekur që tashmë do duhej me u prek nga ndihmat e qeverisë së Republikës Kosovës, as që s'ka ndodhur ende, prandaj ne kemi ndryshuar qëndrim për hir të këtyre shtetarëve dhe do ta padyshim që do ta votojmë për këtë marrëveshje. Shihet që sot normalisht në gjas fakti që edhe shefja majorancës pa që nuk do të marim pjesë në këtë votim në njërë që më zvi kjo marveshe, fatkesisht nuk do të kaloj. Mirë po, menej që edhe ju, si koalicion qeveritar që jeni zbashko dhe me komunitetet, du t'jeni pak matë përgjeshën, pak të në t'jeni në ata numra që fare jeni. Ne edhim që ju 2/3 nuk i keni, këtë marveshe pa opozite nuk mund të kaloni. Mirë po, me gjithatë si kur t'ishtë në numër pak matë plot zbashko dhe me komunitetet, besoj që du t'a këshim kalu sët. Ne pas kësoj kemi shumë pyetje për ministrin, se cila është koha e implementimit të kësoj marveshe, kur këto mjete do dalin, do të mund që pikërisht të konkretizuat pra ndima qeverisë Republikës Kosovës ndaj shtetarëve të prekur nga vërshimet në Skëndera dhe në Mitrovicë. Mirë po pastaj kjo do tjetë një qështë tjetër që të shojmë nëse a do të hynë votim apo do të hynë fare. Faleminderit.